Një 29 vjeçar vret me thik bashkëshorten. Burri vret gruan me sopat dhe më pas vet varet në pemë. Horror në një familje në Kavaj. Burri xheloz djeg për së gjalli gruan 45 vjeçare në makinë. Fushkroj, burri vret me thik gruan e tij 45 vjeçare brenda në makinë. Fatmirësisht, emri i Arianës nuk renditet ndër 12 gratë e vrarë në 10 muajt e parë të vitit 2021. Por të jetuarit me frikë ishte e njëjtë me to. Dhuna në shtëpi është gjëja më e rëndë që e përjeton dikush. Vetëm ajo që e ka përjetuar e kupton shumë mirë se çfarë do të thotë një dhunë në familje. Është një dramë shumë e madhe. Përpara se të zbriste në stacionin e fundit, për të mos e kthyer më kokën pas, gruaja nga një fshat i veriu të Shqipërisë tregon se si përjetoi dhunë fizike nga babai i vajzës së saj dhe dhunë psikologjike nga familja e tij. Atëherë ishte vetëm një fëmijë që vinte nga një familje e varfër. Me shumë sakrifica ne kanë rritë prindjet. Nuk ka ndonjë moment veçantë, kemi qenë shumë fëmijë. Unë kam mbaruar 9 vjeçaren. Atëherë në fshat ka qenë ky mendimi se vajza duhet të rrinë në shtëpi. Nuk ishte akoma ai mendimi që mund të ndiqë një shkollë apo mund të eci përpara fëmia. E kështu që nuk është se kuptoshim kaq shumë vlerën e shkollës, të thjesht prindit thoshin se të mbarosh 9 vjeçaren nuk e kemi mundësinë. Jo vetëm Ariana, por edhe të dhunuarat e tjera dhe dhunuesit janë kryesisht me arsim 9 vjeçar, rreth 47.9% sipas Instat. Megjithatë, ata që ndjekin nga afër të tilla procese, thonë se sot dhuna po ndeshet jo më pak në familjet me arsim të mesëm e të lartë. Kam pasur me qindra raste apo statistika të cilat kamun gjatë saj periudhe, pra prej 10 viteve që ushtroi profesorin e avokatit, mund të them që rastet e dhunës në familje janë ata të cilët janë me arsim të lartë, të paktën me tagrin e palëve të cilët un kam përfaqësuar si autor të veprës penale. Këto në familjet me shtresa të mira ekonomike ose se pozicione të mira sociale ka dhunë. Por ajo që është më e prekshme ose më e ndjeshme është tek ata që janë në vështirësi ekonomike dhe sociale, sepse aty dhuna është më e ashpër. Problemet bënë së bashku, pra si problemet ekonomike, problemet e dhunës, edhe agresiviteti rritet edhe më shumë. Ariana është shembulli i vajzave që fejohen, ashtu si që ndodhë rëndom në ambjentet ku ajo u lindë dhe u rritë. Shpet e shpet, e për me ato vrap nisi bashkjetesën, pa patur koha së të reflekton të se në derën e kujt kishte hyrë. Kur jam fejuar, kam qënë 16 vjeç e gjysë. Kretë pa pritur sepse njerëzit e ishë burrit i kam pasë kom shikë e prindjet. Ishin nërmjetëse edhe në njoftën edhe erdhen e kërkun të këbabje. Isha shumë e re, nuk e dinë se qëfar rrugë e të umarë. Më dukte si andër, fëmi, normalisht, me atë morë 16 vjeç e gjysë si e fëmi. Kur jemi fjuar që me qëndru një kodë gjatë të fjuar, por më kanë marrë pa e bo 2 muaj, më kanë marrë thjesht për një ditë lindje dhe nuk më kanë këthy më ke babje. Kam pritu shumë keqë sepse ishte momenti që dhe babi kur e mori vesh më tha ok, mbaj dhe mos e këthe më, por ashtu si që më mori nuk ka qënë dakord asnjë nga familja ime. Por të ku hyri, unë byllë hermetikisht, ku askush jashtë të mos dëgjonte zërin e mbytur dhe të mos jashite sytë trembur nga njeriu që premtoi se do të kujdesej për të. Debati parë e mbajmënd ka qenë pas disa muaj që më kanë pas marë, kur kam fjuar motrën. Nuk ishin qef që unë të shkoja, sepse aji ishte një tip që ushtirte si ishte një gjeloz i fiksuar.
u frymëzonte edhe nga njerëzit që rrethonin, merrte më shumë fjalat e njerëzve. Jam nisur me shku tek motra dhe ai kishte pirë tek njerëzit e veta dhe ishte bërë krejt njëri ndryshe. Aty ka nisë, do më thënë, Dhuna e parë. Kam ikë për shpisë babit dhe më kam marrë gjatë gjithë sepse nga shpje babit tek shpje i shburit kemi shkën gati një orë larë. Normalisht më ka uzunu gjithë rrugës, më kërcënonte, më gjunte, dhe i sa kam arrit në shpje, sa kishte fuqje. Më duke të shumë e vështirë, tjetosha me njeri që më dhunonte, por hajtë se është i rje dhe i mos ndryshon. Të alkoholizuar dhe gjeloz e përshkruan Ariana bashkëtuesin, që e dhunonte duke i kujtuar gruas e tij pa celebrim, se ishte thjesht një prone paprekshme nga të tjerët. E ai nuk ndryshoi, as kur mësoi se do të bëhej baba, lajm që edhe Arianës nuk ia ngrohu zemrën. Jo, se kisha mendukur, sepse isha shumë e re dhe nuk... Momente që e shikoja si ishte ai, thosha nuk kam jetë, po ndoshta do ndryshonte me vitet, mund ta kuptojnë familjen, por jo të kisha një fëmijë. Nuk e kisha mendu. Kisha 2 muaj që isha bërë 17 vjeç. A me thënë drejtën isha e rejas, nuk e kisha i den fare. Unë e kam marrë vesh kur kam qënë 3 muaj, që Bilaj nuk ka qënë fare në Shqipëri. Atë kohë nuk kam pas telefon, më batën e vetëm i zhvjera në shpia, edhe ish kunata. Edhe lajmin ja kanë dhënë ato, se a i më shumë fliste me ato se sa me mua. Kur është këthyër, kam qënë 6 muajsh. Ishte bo njëri kretë ndryshe, edhe më keq. Pritja e ëmbël u shndrua në frikë, ankth dhe lodh, e dhunoi deri në muajin e 8 të shtatzanis, për të këthyër, andi nga kishte ardhur. Dhuna ka qënë më kishë kur kam takuar një kushëri që ishim rrit, unë një vla kam, edhe ato e kam pas majtë si vla, me vërtet dhe sot e këtë ditë, a i në aman për motra. Kur e kam takuar në fashë, ka qënë ati ka arta shërën, ka duru dhe i momentin që pak para se me maru dasma dhe më ka marë, më ka të rejqër për flokësh, më ka të rturu deri në shpje. Sa më shkon të gjaku për goje, për hundësh, vetëm ishte fiksu pse ti e ke taku ato. E pyesja, por është puna se nuk kishte arsye, unë nuk kisha asë një gjë, ti kisha batit pa drejt, nuk kisha lënë shkak që aje me pas dhunë ndaj meje kur unë tisha fajtore, jo, s'isha prasë gjë. Është përpikur të harrojë, por e shkuara i shfaqet her pas here, ditën dhe natën. Shpirti, vetë shpirti ime, dinë se sa kam hequr aty. Edhe ku i kujtoj për mua shumë rëndë, pas 11 vitesh, kam vujtur shumë. Shpresoja se do të ndryshonte, është shpreha që dëgjon rëndom nga gratë dhunuara. Jo të gjitha e kuptojnë se pritja nuk mund të zgjasë për gjithmonë. Ariana nuk ishte një prej tyre. Pak para se me linë gocën, iku gjasma për të punu në Greqi. Ai njëri që ishte shqiprisht edhe atje. Pse isha largë dhunës, nuk më dhunonte, por në telefon më ngjem, më kërcënonte, më injoronte, më shante. Pastaj si kam linë gocën, e njëta i shok, ka qënë. Kam kaluar plot një vit, aty vetëm me ishtë vjerën. Ka i kur unë kam qënë 9 muajsh, pa i bërë 9 muajsh, është këthyër kur vajzë është bërë një vjeqë. Nuk është se mund kishtë të tregu, por ishtë vjera më tregoj që do vinë në Shqipëri dhe
Unë thash, ja pa ta vendos vetës, kur t'vina e, mos pëm gjetë ma aty. Kur ka rritë në fshatë, ka marrë vesh që unë s'jam aty dhe jam tek prindit, është nisur për tek prindit. Jam lodhë për 3 vite, ishte sos durimi. 3 vite prita, më ndryshon a e, çdo ditë më kesh, nuk është se t'kishtë në ndryshje. Ka fillu duke marrë në telefon të familjes, duke kërcënu, ktheu, ke marrë një fëmijë tim me vete, por jo se i interesonte shumë fëmija. Kanë zgjatë një kohë, po thuaj një javë, dy javë, sepse ku kam shku tek familja ime, nuk i kam pasdite dhe gjithë debatet, gjithë vujtjet e mija, dhe ato. Mami paka shumë i ka pas kuptu edhe ishte mbështetja ime, edhe vllai dhe motra, por babi nuk është se ishte aq i këtij vendimi, sepse aty në fshat nuk është se kishte ndodhur shumë të divorca, apo gjëra të tilla, ishte momentalisht isha vetëm unë. U mundon të thoshte hajtë se ndoshta ndryshon edhe një herë. Unë isha e bindur që njëri nuk ndryshon të. Ti edhe vetë ku e mendoj sot më dridin ato fakta, ato vite. Ka momente që edhe një ondër se realitet asë njëherë nuk e kujtoj. U lëras me të madhe edhe kur hapë sy them shqyrë Zotin janë nëndër. Qëmë dhe falenderoj Zotin që jam sot këtu. Shqyrë Zotit kam lindur edhe njëherë që jam dapre ati. Kur shohin se nuk munden më, vendosin t'i denoncojnë dhunuesit. Nga janari deri në tetor të vitit 2021, rreth 4.000 denoncime janë referuar në policinë e shtetit për raportimin e dhunës në familje. 2.965 gra dhe vajza janë dëmtuar nga dhuna në këto 10 muaj, ndërto 1.432 janë bashkëshort. Për Arianën, ishte baba e saj që mori guximin të mos heshtë më. Babi denoncon në polici dhe i thot të rrish larg familjes, larg vajzës time dhe fëmis. Kur kemi shkuar në polici, i kam thonë unë nuk kthehem më, sepse jam lodhë për 3 vite. Ai njeri që je do jesh. E ka pranu faktin, më ka thonë që okay, ti nuk do kthehesh, mund ta marrësh fëmin, mund të bësh çfarë të duash me të. Bashkëtuesi i Arianës nuk bëri rezistencë, siç ka ndodhur me shumë raste të tjera në Shqipëri, pavarësisht se ky konsiderohet hap i madh për gratë dhunuara. Historia ka treguar se dhunuesit nuk i pengon as letra e urdhrit të mbrojtjes për të mos arritur deri në marrjen e jetës. Nga janari deri në tetor të vitit 2021, në drejtorinë e policisë së Tiranës janë depozituar 858 kërkesa për urdhër mbrojtje, nga të cilat 477 janë miratuar nga gjykata, të tjerat janë pushuar, pasi viktima nuk paraqitej në vendimin e konfirmimit ose tërhiqej nga frika apo dyshimi se zgjidhja nuk mund të vijë. Efekte mund t'i japin për momentin, por në shumicën e rasteve këto urdhra mbrojtje kanë çuar në zgjidhjen e martesës dhe në agravimin e marrëdhënieve mes bashkëshortëve. Pra nuk është qëllimi që ne të nxjerrim nga shtëpia, por qëllimi është që ne ta trajtojmë problematikën që ata kanë. Sidomos bashkëshortët pasi dalin nga izolimi apo nga kryerja e dënimit penal, kemi bashkëshortë të cilët kanë probleme të mëdha psikologjike. Kemi bashkëshortë të cilët e kanë të pamundur për të integruar në kodin në tregun e punës. E përjedhojnë e do të kemi gjithmonë përsëritës. Në Tiranë ekziston një qendër e këshillimit të burrave, të cilët janë dhunues. Numri shumë i pakt në ndjenin time të burrave të cilët shkojnë për të trajtuar. Nëse gjykata, prokuroria apo çdo institucion tjetër do të vendosë për këta dhunues një mas më të lehtë ose mbas daljes nga burgu, duhet të kenë se zbën një trajtim të tyre. Sepse kemi rrezikun ose në ato sfera kemi prekur neve ata ripërsërisin zonën e tyre. Prandaj është shumë e rëndësishme trajtimi i tyre.
Sipas Institutit të Statistikave, në tërsi, 1 në 2 gra, ose 52.9% e grave, pohojnë se kanë përjetuar të paktën një herë dhunë gjatë jetës së tyre, dhe 36.6% prej tyre, pohojnë se aktualisht janë duke përjetuar dhunë. Rastet më të shpeshta të gjitha formave të dhunës në familje hasin gjatë vitit të parë deri në vitin e tretë të martesës. Kaq zgjatje dhe durimi i Arianës, ka ngaluar 11 vjet nga dita kur vendosi të hedhë pas krave të shkuarën, që nuk i dhuroi asnjë ças lumturie. Jo, asnjëherë. Pasi u çlirua nga zinxhirët e dhunës, ishte koha që të mendonte për mbijetesën. Vendosi të lërë fshatin e të provojë kryeqytetin. Ndoshta kjo sakrificë mund të rregullonte disi jetën vajzës dhe prindërve të saj. Kur ka mikë, kur ka qenë shumë e vështirë, diskutohet, vajza ishte shumë e vogël, 8 vjeç e gjysmë. Normal me kokë mbrapa. Kam ardhur, kam gjetur një shtëpi me qira, shumë punë të ndryshme kam bërë, ku kam mujtë me punu, me jetu që të bëjë. Ishte koha e sfidave të reja për Arianën, refuzoi të stepej nga e panjohura. E vitin e parë kam pas marrë dhe 220 në muaj. Pastaj kam pas marrë 260. Tani ka pothuaj një vit që e kam bazën 300. Po shumë vështirë, sepse shtëpia më qira 120.000 lekë në muaj plus shpenzimet e tjera. Por jam mundu. E ndërkohë që përpiqej për të sa para më shumë në kryeqytet, në fshat, vajza do zbulonte të vërtetën e shmangur për babain e saj. Si mbaroi klasën e 5, e kishin pyet njerëzit tek shkolla që i kishin thënë që pse të vjen vetëm gjyshi dhe mami ty mbledhje prindish, kur ti babin e ke gjallë. Ai ka thënë jo, unë babin e kam të vdekur edhe unë kam vetëm mamin dhe gjyshin e dajnë dhe nanën. Ka në shtëpi dhe më ka pyto, mamë më thot, pse më thonë njerëzit këshu, i kam thonë, dhe gjo ti e vokët akoma, kur të rritësh dhe t'i kuptosh gjitha. Më ka thonë, unë i di të gjitha, sepse unë i kam marrë vesh për mjetë njerëzve, por nuk du që të mërzis as ty, as gjyshin edhe as nanën. Nuk është dhe më intereson, por vetë duhet të di që kush është prindi im. Kur mërzitet, bollë. Më thot fjalë të rënda si kur t'jesh shumë e madhe. Më thot, okej, okay, mos hajde, edhe këtë javë. Por thot, unë kam nënë e babë gjallë dhe jam rritur jetim. Nuk ja falë vetës se kam afër vetës, nuk kam mundësi që ta kem afër vetës. Si çdo nënë për fëmijë, dëshirat janë shumë mëdha, por të mbaron të një shkollë, bëhet dikush për vetë. Kjo është ëndra më e madhe imja. Të tilla histori duken të vështira që të kenë një fund të lumtur. Sa po kthen një prej faqeve të librit të jetës, e zeza mbi të bardh, rrëfen sfidën e radhës. A krejt papritur, para 7 muajsh, e kam kuptuar që kam një tumor. Në pjesën e krahut, në pjesën 4 cm në muskuj. Një tumor malin, ku e kam kuptu, e kam përjetur shumë kesh. Ashtë kesh sa kam thënë, bol kam vuj, këtë nuk e deshta. Edhe sot e kësaj dite pse jam operuar, bol e vuj. Ka momente që edhe dorëzohem. Por e kam pranu, ka arprit madhit zote dhe nuk kam pas që të bëjë. E pa ta lanë mas dore, hajtë, kalun 2-3 muaj, 4 muaj, filloj duke më bloku pjesa e shpatullës. Kur kam shku aty, kam borë një eko, më ka thonë, kjo, pse e ke lanë kaj shumë, është shumë vonë, nuk është një diçka e mirë, mirë është që të bësh një biopsie. A ka marrë përgjigjen pas 2 javësh, ku e kam hap letrën dhe kam pas për ta firmos, më tha lexoje një herë, ku e kam lexu që është një tumor, nuk e kam besu. Jetosha kush mund me më falë. Më gjenon, kam jetu me vite, me dy par roba, një par atlete. Just ishte mundësia që unë të shkoj ndjek një tumor në për spitale.
Aty kam thënë, nuk e di. Kish havujta shumë sa... Ajo m'garë si bombë. Tumori në krah është goditja e radhës për Arianën, ndonse nuk i ka mbushur ende 30 vjeç. I duket se ka jetuar dy fishin e moshës së saj. Ku kam hapë syt, kam thënë pse dola gjallë. Është shumë e lodhur, është shumë e stresuar sa e më mirë të kisha pas mbyllë syt atë moment. Çdo muaj bëj kontrole, pa ato 6 muaj që na është vështira sa nuk e di. Kush mund të më heqë një shpenzim, kush mund të më heqë një rezonancë, kush mund më heqë një muaj kurimin, shumë sakrificë. Borxh, ndërsa ja kam nisë përsëri me punu, por edhe tani shumë vështirë. Dy ditë në muaj kam kontrole në spital. Plot shpenzimet, ilaçet, qeraja, por jam e detyruar me çdo muaj. Kontrollet mi i bo, sepse është një tumor malin dhe nuk i dihet. Frikë bol. Ëndrat fëminore i janë ndërprerë kur i thanë se do të mësosh të jetosh si gruaja e një burri. Ajo nuk festoi kur ditëlindje, nuk planifikoi asnjëherë pushime. U dhunua kur kërkoi të gëzoi ceremonive familjare. Megjithatë, vazhdon të ëndroi, jo më si fëmijë, as si grua, por si një nën. Keni bërë ndonjëherë pushime? Asnjëherë. Dëshira më e madhe, diku me gotën, sikur një javë t'jem larg zhurmave. Kërkon të vinë këtu, por nuk e marrë dot. Nuk janë as kushtet. Vetë haj njerë bu njerë, s'haj ajo fëmi nuk i thu do të mos hanë. Po ditë lindjen e ke festuar një herë? Si e. Nuk shikoj ndë një të ardhme, sepse është shumë e vështirë e vetme. Shumë e vështirë ti që është për para me një rogë, me një jetis me qëran. Vetë me ndoj një jetë kalimtare. Kam nevoj për shumë gjëra, por është e pa mundur. Vetëm me ndoj për gotë. I them që të mësoj sa më shumë edhe të bëhet dikush. Të bëhet për vete. Edhe t'ja është problem prindve të mi që e kanë ditë, me shumë sakrificë. Ka shumë momente që dorëzohem edhe të këfuna. Dora më mundon shumë. Ka momente të qohem dhe mo nuk mund dhe mo jam e lodhur. Dalja është këthejmë për sëri të këvendi punës. Pa punë, nuk kam që bëjë. Nëse do rikëtheshe pas në kohë, cila do të ishte ajo gjë që do bëjë ndryshe? Do ishte shumë gjëra, por... është një gjë që nuk kthehet. Tumori nuk dihet cilën në rrugë do të djegë brenda trupit Arianës, por avokati Alban Duraj dhe psikologu Elidon Sheu marrin përsipër të sigurojnë atë çka ligji përcakton. Ky është një rast shumë i dhimbshëm dhe ne i ofrojmë si klinik ligjore, i ofrojmë një ndihmë zonjës të dhunuar nga bashorti vet, në mënyrë që të ndjekim procedurat për përfitimin e kempit, duke qenë se ajo ka një problem të madh shëndetësor dhe nuk mund të punoj dot në punë. Kështu që unë së bashku me studentët e klinikës së ligjit dhe kolegët të cilët janë të angazhuar në këtë klinik, i ofrojmë ndim falas në mënyrë që kjo zonjë të ketë mundësi që të trajtohet financiarisht nga shteti lidhur me problematikën që ka dhe ne do të ndimojmë duke ndjekur një rrugë ligjore të cilat zotohemi që do të ndjekim dhe do të kemi sukses në zgjidhjen e problematikës së saj. Ajo duhet se të bënd, do të nisë një trajtim psikologjik qoftë ka shërbime falas të cilat mund të shkoj për të trajtuar, por edhe nëse mund të më referoni, unë mund ta trajtoj si rast. Gjendja psikologjike është shumë e rëndësishme në këto. Pra pa qenë e sigurt në vetvete, pa qenë e fort psikologjikisht, nuk mund ta nisit trajtimin e saj. Ose nuk mund bëhet e fort të mendoj për vetën.
Vendi ynë ka ashpërsuar dënimet për dhunuesit. Më 18 nëntor të vitit 2020 kanë hyrë në fuqi masat e reja, ku parashikohet që autori dëbohet me njëherë nga shtëpia pa pritur një vendim gjykate, por vetëm me urdhër të policisë së shtetit. Kodi penale sankcionon me burg ushtrimin e dhunës në familje, i cili varion nga 1 deri në 5 vite burg, por pavarësisht kësaj, rastet e dhunës mbeten në shifra të larta. Ndër shprehjet figurative më të përdorura në Shqipëri ka qenë dhe është kusht të rreth të do. Simbolika e saj u zëvendësua me veprim konkret, deri në cënimin e të drejtës për të jetuar. Një ishë dhunuar që ne zgjodhëm ta quaj Mariana, edhe pas 11 vitesh, ka frikë ta tregoj identitetin e saj, sepse e di mirë se dikush që të rre të vret trupin ose ëndrat. E vërtet se nuk është shumë e lehtë, një që e ka përjetuar më kupton shumë mirë. Sa e vështirë është. Por e drejta është më mirë të jetosh e vetme, normalisht që nuk ngopesh edhe me bukë, vetëm në dhunë mos të jetosh, sepse dhuna në familje është shumë e rëndë. Shumë.